jemi gati. Pra misioni jetës time është të mësoj njerëzit në rrugën drejt suksesit duke treguar ato që kam bërë vetë dhe duke treguar ato që kam mësuar. Nga kjo ditë, e derisa të vdes, unë nuk do ndaloj kurrë së mësuari. Ne bëhemi ajo që mendojmë në më të shumtën e kohës. Ju mund të arrinë të kontrolloni jetën tuaj vetëm duke ndryshuar mënyrën si mendoni. Dhe unë besoj që ti mund të mësosh çdo gjë që të duhet që të arrish qëllimin që ke vënë për vete, por që të arrish diçka që nuk e arritur më parë. Duhet të bëhesh dikush që nuk e bën më parë. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I... Një arsye shumë sport të jemi këtu. Dhe unë besoj që ju jeni këtu sepse keni një dëshirë të zjarrt për të marrë më të mirë nga kjo jetë. Nuk ka rëndësi sa vjeç je, nuk ka rëndësi nga vjen, nuk ka rëndësi çat kaluar e ke. Nëse ti ke dëshirën e zjarrt, ti do ta realizosh atë që dëshiron. Ti do bëhesh praktikisht i pandalshëm.